Kryeministri i ri albaneze ka ndonjë lidhje me vërtet me Shqipërinë? Shiko, ai vetë nuk është deklaruar. Carlo babai i tij ka qenë, kuptohet, është nga shqiptar të arbëresh me origjinë. Ka jetuar këtu në Itali në ato kohra, nuk ishte linja e avionit, kështu që ju merrte njerëzve muaj të tërë të udhëtonin në anije. Aty e ka njohur mamanë e këti që është tani kryeministri i Australisë, Antonis Anthony. Edhe kështu që është martuar me atë, pastaj është ndarë me atë. Ktu e ka lënë, domethënë, këtu djalin dhe është kthyer në Itali. Edhe disa herë, 2-3 herë ishte bërë një pyetje indirekte atij kryeministrit. Bilen një konferencë që ka qenë këtu për tregtim, un kam qenë edhe pjesëmarrës, bilej që një nga gazetarët u mundua pak ta gacmonte. Mirë po, ai nuk është deklaruar kur, që është shqiptar, edhe për faktin se nuk ka qenë relatat mira me teatrin, edhe në momentet e fundit, do më dhenë, kur kjo ka dashur të takonde, është këthyër në Itali, i ati ka refuzuar ose ka qenë pak i ashpër me të kshuqet. Nuk e di se sa respekt ka nga Johan me një fjalë, se si konsideron, si e perceptor edhe e të qenë. Po ne kuptohet, ne kemi pasur shumë dëshirë, me zipricnim në momentin që u zgjodh, më falë, kryeministri që të dëgjoni një deklaratë, unë jam shqiptar dhe do bej, kryeministri ndoshta i 5-ti apo i 6-ti, si i binde dritanë, se filluam të numroni më ndenë nga Balkani. Dhe kështu që, mirë po ja që nuk ndodhi ajo dhe kupton, a i ka i detit. Pas ka pasur eksperiencë traumatike me baban dhe i ka mbetur vetëm bi emri. Nuk e di, po i ati u tregua jashpër në fakt, si pas atyre që tregojnë historive, kur është këthyrë një kalita të konë dhe të bilin. E qartë, thjesht ishte një kuriozitet i imi këtë.